dëgjuar, shqetësimet e tyre që ato kanë një problem shumë të madh, më aq sa na ka informuar zonja. Gjithsesi ne dëgjojmë shqetësimet e tyre. Afrohemi pa familje. Përshëndetje gjysh, si jeni? Të shkuara? Zonjë, i lutem në informoni për gjithë shqetësime të juaja, ne dy që ndërë e pranë, së dy që tjetë mundësia, ne në një pa fondacion e halilaj. Në shimë në rrë për, kam djallin me pipinësi. Ka po të thuash 35 vjetë. Edhe jam unua sa kam qenë gjendje, e kam bajtur, po tashti nuk jam gjendje të tjeti përgjigjim. A i merë një pension 105.000 lek. Eshtë familjar, eshtë me dy fëmi. Qa do shtia e përdiqme, po drita uje, qa e duhet, nuk i mbloj do të. Tashti për tashti nuk i mbloj do të. Falinderit për juve. Që më dhatë një falëndime, falëndet shumë, më ndërë shumë juve, për të gjitha që rratë e shpirtë, më ka një mua që ja kanë prakema, edhe këshu kërkova një ndim nga juve, në patëricat e dhe të bajsen e racionin e juve, edhe falëndet për ju shumë, shumë falëndet për ju shumë. Fondacioni Halilaj e kësaj familje dhe gjyshit në fjallë që është me këndë të thyer, të prejer në sakt, ka ofruar diçka në ndim momentale, sepse ne do jemi pranë kësaj familje gjithmonë. Ne do mundohemi që t'ju azidhim të problem, edhe shpresoj që juve t'u aletsojmë pak dhimjen, edhe pak... Në faqë, mjeku nga ka thëmë, se në faqë e aji ka regjistimin në durës, bakë e qëva në durës, edhe do mjeku i këtho që do t'esh kujdestarim, kujdestarim në... E këtoj, e këtoj. A i e do kujdestarin, po... Do më thënë, i ka caktuar mjeku që këtë një kujdestarin. Po, po. Në më dhe të marrë një shumë caktuar për kujdestarin. Në momenti ju ndimojmë për këto që kërkuat sot. Në disë që falenderoj juve, falimderit shumë, se unë saria do të me këto paga që kam që unë t'i medjatë. Edhe gjyshi du të shtrije, da një që të sojë, gjysh, mos rinë se këtë shtrije. Juve jeni tre persona, besoj, në familje, djali juaj është i smur, juve jeni në pension. Pension, kjo është mësia. Në t'jo tërgoj tjetha paga së marim, neve jeni... Nuk ka nevoj, ne i besoj. Ne i besoj.
Nuk di si t'i është përblej, faleminderit shumë. Nuk bëni asnjë shpresat, ne do gjithmonë pranë gjithmonë. Faleminderit që na zotë ne, do jemi gjithmonë. Faleminderit rrofshit, faleminderit shumë. Për besimin që na jepni. Shumë faleminderit për ju. Jemi shumë të kënaqur, falenderoj shumë juve. Mjafton, nisi na. Okay, drejt.